Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Përbërja që normalizohë nivelin e yndyrës dhe pastron mëlqinë në tuaj. është një nga pjetë e përbëra nga limoni, hudhra, gjëngjefili dhe ujë. Përfitimet të panumër të të kësaj pjevinë nga kombinimi këture përbërsve shumë të njohur në botën e mjekësisë natyrore për shkak të aftësive të tyre të jashtëzakonshme shëruese. Ato kanë aftësinë të rregullojnë nivelin e yndyrës në gjak, të parandalojnë dhe të trajtojnë problemet e kolesterolit arterial, të parandalojnë dhe të trajtojnë infeksionet dhe ftohjes, të përmirësojnë sistemin imun, të pastrojnë mëlçinë në mënyrë natyrale, të mbrojnë në trupin nga radikalet e lira, shkaktarë të shumtë të, të problemeve serioze, sidomos në dëmet e zemrës dhe në sistemin e qarkullimit të gjakut për këtë do ju duen këta përbërës. Një rënje vogël gjengjefili rreth 3 dhejë në 4 cm. Limon gjithashtu ju duhet që të pregatis këtë përbërje edhe me pranin e hudrës. Lani limonë dhe i pris një ato në copa, shtoni ullër dhe vendosni së bashku me limoni dhe gjengjefili në një blender, masën e përfituar a idhni në një tas metalik. Idhni 2 litra ujë në tas dhe vendosni për të zirë, e trazoni vazhdimisht dhe i satari i pikën e vlimit. Me gjitha të fiken i pak për para se përzirja të arri vlimin e plot dhe e lini më pas dhe i rësa dëftohet. Për mes, një kulluese, e i dhe një masën e përfituar në një shishe qelqi, pini një got një herë në dit me stomak bosh të pak të në orë për para një vakti. Kombinimi ujt me lëngë limoni neutralizon erën e udrës. Për para se të pini këtë pije, siguroni që ta atun një atë mirë dhe duhet të regojni të kujdeshë me anën tuaj të urshqyërisë. Analizat mjekësore kanë treguar se ju mund të vuani nga kolesteroli i lartë. Nëse po, atëherë gjëja e parë që duhet të bëni është të ndryshoni menjëherë mënyrën e ushqyerjes ve stilin e jetesës për të ulur rrezikun e sëmundjeve në zemër. Dieta e sotme përmban sasi të mëdha të karbohidrateve të rafinuara dhe yndyrnave të ngopura, që çojnë në rritjen e niveleve të kolesterolit të keq LDL në gjak dhe uljen e kolesterolit të mirë HDL. Ky mos balanci më rritë reziku në goditjeve në tru ose ataku në zemër. Pra nda er shumë e rëndësishme të ndishin e një djetët të shëndechme dhe të bëni aktivitet fizik. Nëse po kërkoni për një recet naturale për ullje në kolesterolit në gjak, receta që do ju të regojmë në këtë video do ju ndihmoj. Përbërësit bërsi që duen janë një banane, një portokal, gjusëm luge qaj, plur, kanelle, gjusëm kupe me qumërsoje dhe pregatitja bëhet në këtë mënyrë. Idhni të gjitha për në një shtrydhse i mirë dhe i sa të formohet një masë homojgjene. E i një lëngun e përfituar në një kod dhe e keni gati për ta konsumuar. Pini një gotë të këti lëngu të shëndecëm zdo më njës me stomakun bosh për të ullu nivelin e kolesterolit në organizëm. Banania përmban antioksidues, vitamina dhe kalium që ndihmojnë dhe doksifikimin e rrugve të gjakut, kjo ndihmojnë eliminimin e plakave bakteriale që formohen në arterjen dhe në muret e sajt. Portokalli përmban vitaminën C dhe ndihmon në ulljen e kolesterolit të lartë në gjak, duke u kombinuar edhe me banane në një mënyrë efikase. Qumështi i sojës është i pasur me protein dhe ka shumë pak përmbajtje të yndyrës krahasuar me qumështin e zakonshëm. Kështu që ushqen trupin dhe shton kalori ekstra. Kanella përdoret për një shije më unike të kësaj përbërje. Gjithashtu organizata shëndetësore ka përcaktuar nivelet e kolesterolit të keq, kolesterolit të mirë dhe trigliceridëve. Po e më rëndësishme është të kuptoni si të ulni nivelin e kolesterolit naturalisht në një raport të kolesterolit LDL dhe HDL që duhet tjetë rreth 2 me 1. Êshtë e rëndësishme që e er të tregoni të kujdes shumë atë që konsumoni, pasi kolesteroli është një substanci që prodhuet nga mëlqia dhe shërben për mirë funksionin e qelizave, nervave dhe hormoneve. Edhe pse trupi kërkon kolesterol, nivelli e tepërt të tij mund të krijojë pllak zaj ndyrore në muret e enëve të gjakut, duke përkeqësuar sasinë e gjakut në zonën jetësore të organizmit. Për këto pllak vazhdojnë të krijojnë, krijojnë një rrezik të madh për shëndetin e zemrës. Ushqimet e dobishme do të luajnë një rol të rëndësishëm në reduktimin e kolesterolit. Nuk nevojitet të, të ndiqni ndonjë dietë specifike, Faktë, përfshini disa ushqime në dietën tuaj për të ulur nivelin e kolesterolit dhe triglicerideve dhe të përmirësoni shëndetin e zemrës suaj. Në këtë video do ju tregojm ushqimet më të mira që do ju ndihmojnë në reduktimin e problemeve të kolesterolit. Në krye të listës qëndron vaji i ullirit. I pasur me yndyrë të pangopura të dobishme për shëndetin e zemrës. Vaj u lirit është i mirë në ullja në niveleve të lëdëllës dhe në përmirësimin e shëndetit të zemrës. Perimet gjithashtu janë në shumë të rëndësishme kundër problemeve të kolesterolit. Perimet janë në kryet të listës e ushimeve të pasur e dhe me nutrient të përmbaj në shumë vitamina, minerale dhe fibra, si dhe ka në pak kalori. Studimet ka në të se konsumi perimeve është i lidhur me ullja në nivellit të kolesterolit të keqë, dhe pëmbajtje e trupit më në formë. Arorët janë në gjithashtu një ndihmë shumë e madhe kundër problemeve të kolesterolit. Arorët janë të pasur me fiber dhe jëndyre të shëndechme që janë të dobishme dhe të shkëllqyera për ulljen e kolesterolit. Farat Dhoje të ndryshme të farave si farat e linit, ka në treguar se reduktojnë në nivelin e kolesterolit dhe mbajnë në zemrën e shëndechme. Salmoni Peshit si salmoni janë të pasur me acide yndyrore omega 3 që ndihmojnë në ulljen e niveleve të kolesterolit dhe të inflamacionit. Bamjet. Kjo bimë është e pasur me fibër potas antioksidant që ndihmojnë në një shëndet më të mirë të zemrës. Fasulet dhe bishtajoret. Shtimi bishtajoreve në ditën tuaj ka një impakt të madh në shëndetin e zemrës. Shtudimet rëgojnë se një tjede pasur me bishtajore si fasulet, bizelet, thjerzat, ndikojnë direkt në ullën e niveleve të kolesterolit. Patatet e ëmbla Ky shardok i shishën përmban disa proteina të vlefshme që ullin nivelin e kolesterolit. Qaj i jeshil I pasur me antioksidant dhe katekin, qaj i jeshil është një pje nga më të shëndechme që mund të konsumohet. Shtudimet rëgojnë se të pish qaj i jeshil regullisht përmjështon nivelin e kolesterolit. Hudra përshirja e këti fruti në ditën tuaj mund të ketë një impakt të madhë në shëndet. Shtudime të se konsumi i fibrave të këti fruti është të mjaftë efektiv në ullje e kolesterolit. Avokado Avokado është të pasur me fibrë me potash me ndyrë të shëndechme dhe banën kontrol nivelin e kolesterolit. Drithrat pa gluten Drithrat integrale janë të lidhura me nivelin e kolesterolit dhe përmirësojnë shëndetin e zemrës por duke që nëse gluteni mund të shkakto inflamacionet të sistemi tretës, opcioni më i mirja në drithrat pa gluten, si kuinoa, orizdi kujgjë dhe i krorë, të cilët janë mjaftë të rëndësishëm edhe në aspektin kundrë kolesterolit. Kolesteroli është një nga problemet më të mdhaja dhe është një rezikish faqur edhe ndaj së kardiovaskulare ku përshinë së mundjet të zemrës dhe ataku në zemrë. Kolesteroli ndajë në tre kategori, Lipoproteina e një dëndësie të ullët, te për të ullët dhe te për të lartë. Lipoproteina e një dëndësie të lartë është të më e mirë për shëndetin dhe të dyjat të tjerat e janë të dëmshme. Si pas të dhënave ndryshimi në ushqyëri dhe në stilin e jetesës, janë të nevojshme për reduktimin e kolesterolit. Niveli kolesterolit matet me një analist të thjeshtë të gjaku. prandaj ndaj në ndihme do ju vine dhe këto ushqime që mund të ndihmojnë kundër problemeve të kolesterolit. Tërshëra përmban një sasi të lartë të fibrës të treçme, cila ndihmon në uljen e niveleve të lipoproteinës me dëndësi të ullet. Fibrat paksojnë në përthithjen e kolesterolin në gjak, nërkoj që fibrat ju mbajnë të ngopur për më gjak. Tërshëra gjithashtu ullë rezikun e diabetit të tipi 2 dhe së mundjeve kardiovaskulare. Bajamet përmbajnë shumë e ndyrë monot të pangopra dhe polit të pangopra. Ato janë gjithashtu të pasur me fiber. Bajametris një nivelin e kolesterolit të mirë dhe ullin nivelin ati të keqë. Ekspertën rekomandojnë në ngrënjë në një grushti me bajamet qdo ditë, por jo më shumë. Lëngu i portokallit përmban vitaminën C dhe gjithashtu ndihmon në ullin e kolesterolit. Lëngu i portokallit përmirëson edhe profilin e lipideve të gjakut. Nëse i dru e një shëqeri në gjak, rekomandojnë në ngrënjë e disa portokallve në ditë në mënyrë që të mbanja të nën kontrol Salmoni është i pasur me acide yndyrore omega 3 që ndihmojnë në nëmbajtjen në kontrol të kolesterolit. Informacione në këtë video ka në përqëllim të blotësoj, të mos zëvëndësoj në këshilat nga mjeku juaj ose ofruen si i kujdesit shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbolojnë të gjitha masat para prake, ndërve primet, efekte negative ose pasoja në shëndet. Pasit atë gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu.